Në një bashkëbisedim të ngrohtë me simpatizantë dhe mbështetës kandidati i Partisë Socialiste për deputet në qarkun e Vlorës Vullnet Sinaj dau disa momente të sinqerta të rrugëtimit të tij politik, kur rrëfeu se në 2017 kur kandidoi për herë të parë, pas se njerëzit kishin humbur shpresën. Votën e dhënë e mori si një miratim të eshtur, si një besë që i kishin dhënë dhe që i duhej ta respektonte me çdo mjet. Ashtu Sinaj shtoi se zyra e tij juridike ka pritur me qindra raste, një pjesë të cilave kanë marrë zgjidhje konkrete. Me përkushtim dhe këmbgulje janë trajtuar mbi 4.000 probleme dhe janë realizuar 900 legalizime. Gjatë bisedës me simpatizant, deputeti ndau me të pranishmit një nga historitë që e bën krenar, mbështetjen ndaj blegtorëve, ndihma për 500 blegtorë dhe sot fal këmbguljes së tij, të gjithë blegtorët në Shqipëri përfitojnë kompensim. Ajo që kuptova kur erdha në 2017 në zonë ishte që njerëzit dukeshit sikur kishin humbur shpresë. Kur mora rezultatin e votimeve që njerëzit më kishin votuar, thash, o zoti madh, këta njerëz në këtë situatë më dhanë gjithë të besim. Edhe mora të votimin e atyre gjithë banorëve të zonës që më votuan e mora si besë të tyre dhe duhet ja mbaja besën me patjetër. Premtoj gjëra që nuk i kam në dorë. Por një gjë kisha në dorë që celulari ishte prona ime dhe vare nga unë hapja telefonit apo jo dhe premtova që do të hap për 8 vjet rresht. U mundova të zgjidhja çdo hall, çdo shqetësim, hapa një zyrë juridike, asistencë juridike falas për ndihmuar njerëzit, probleme legalizimesh, probleme kempesh, probleme të ndryshme çka kishin, sepse njerëzit kishin nevojë për një spjegim nga ana juridike. Bëra atë zyrën me juristët të cilët jo vetëm i sqaruan, por edhe u zgjidhën problemet atyre, qytetarëve. 8 vjet, 4.000 probleme. Legalizimet e zonës time andej veja u bëja vetë. Me makinën time, me juristët e mi, me juristët e hipotekës, makina ime në dispozicion, shtëpi më shtëpi. Fshat më fshat, shtëpi më shtëpi. Dhe unë them që Selenice dhe deri në Kuç mund të ketë raste të ralla, mund të kenë ngelur 5 raste pa u zgjidhur. 900 legalizim. Deputeti Sinaj nuk shmangu asnjë prej çështjeve më të ndjeshme të zonës, problemin e vjetër me hipotekat. Ai u zotua se kjo do të jetë një nga pikat kryesore të mandatit të tij të tretë. Hipotekat dhe administrata lëm për të dëshiruar. Personalisht unë e kam konstatuar vetë, sepse dhe pse ndihmova njerëzit një nga një nuk ja dola. 4.000 raste kam zgjidhur. Nuk ja dola me atë hipotekën. Kërkesat e qytetarëve janë aq të mëdha sa ASHK-ja dhe hipoteka nuk përgjigjet dot qytetarëve. Kjo duhet të thënë troç. Sepse po nuk e thash troç dhe do gënjej, nuk do kërkoj zgjidhje nesër. Është një nga pikat që unë do në mandatin e tretë do këmbgul që ajo të zgjidhet.